Udhëtimi me Bordon sot ju ka sjellë në një vend pak të njohur, por me siguri pas videos së sotme, ky destinacion do t'i shtohet agjendës tuaj. Ndodhemi tek kanjoni i Holtës. Për të gjithë ata që nuk e njohin si vend, itinerari është i tillë. Nisemi nga Elbasani për në Gramsh dhe më pas nga Gramshi për në Holt. Kanjoni i Holtës është formuar nga erozioni i lumit të Holtës, me shtrirje nga Bardhaj deri në Kabash. Është i thellë rreth 100-150 metër, me gjerësi 15 metër dhe gjatësi rreth 3 kilometër. Një nga sekretet më mbreslënse që Shqipëria ende rezervon për turistët vendas dhe të huaj është kanjoni i Holtës, një nga perlat e natyrës shqiptare. Teksa i afrohesh kanjonit, syri të sheh së largu një urë druri të vjetër që varet mes dy shpateve në hyrjet të tij, të ngjan si të kishte dalë nga ndonjë skenë e filmit Piratët e Karaibeve. Qetësi dhe ekobimësi që kacaviren shpateve dhe ujë që rrjedh nëpër këmbët e tua, e po ashtu edhe nga shkëmbind. Duke krijuar disa ujvara të mrekullueshme në miniaturë. Fundi i kanjonit kulmon me një gur madhështor, i cili duket i vendosur aty para shumë kohësh nga ndonjë krijesë mitologjike. Kanjoni ka shpate të thepisura, të mbushura me shpella karstike, si dhe gropa me ujëra termal. Brenda kanjonit, nga njëra anë, përshkojnë rrymat e ujrave të ftohtë që zbresin nga malet e Poroçanit. Dhe fare pak metra më tutje, në rrëz të shkëmbit, burojnë ujëra termal të ngrohta me ngjyrën dhe erën e tyre karakteristike. Turguni, një operator vendas, do t'jetë sot me ne për të na shoqëruar në këtë guidë fantastike. Turi, mirë se gjej. Mirë se erdhët. Ndodhemi tek kanjoni Holtës momentalisht, por ky nuk është i vetmi vend destinacion turistik që ofron Gramshi, apo jo? Jo, absolutisht jo. Gramshi në fakt ka një potencial shumë të madh turistik, për vetë pozicionin e saj gjeografik, por edhe për atë çfarë mbart në fakt në vetë Gramshi. Ka një popullsi për rreth 42.000 banorësh, por që ka një potencial shumë të madh nga pjesa e historisë, trashëgimisë kulturore, historisë, por edhe natyrës. Pasi vetëm këtu ku jemi ne, ndodhemi në kanjonin e Holtës, ku në mes është kanjoni, por në të dy krahat ndodhen dy kështjella apo kala, siç i mësuar ne të themi, është kalaja e Kabashit dhe kalaja e Tërvolit. Janë që të dyja kala të cilat periudhës ilire, po janë përdorur pasën në kohën e Bizantit apo Romës, po të themi pjesë perendorisë lindjes, dhe njëkohësisht në të dy krahat përsëri ndodhen shpella shumë të bukura, të cilat në fakt nuk janë të veçanta për dhe më të bukurat në Shqipëri për mua, por mbas edhe në Ballkan ato konkurrojnë për bukuri. Për arsye sepse shpella e Kabashit, e cila është një shpellë ose e Ferricës, siç njihet ndryshe, është një shpellë shumë e bukur, dhe ndodhet poshtë në krahun tim të djathtë, në këtë krah dhe poshtë kështjellës së Kabashit. Po aty ndodhen dhe shpella të tjera, të cilat në fakt njëra është shpella e Avllit, i themi ne, por nuk është e vizitueshme për vizitorë, sepse do një përgatitje tjetër teknike, ndërsa në krahu i Tërvolit ndodhet si thash kështjella e Tërvolit, po janë edhe disa shpella të cilat mund të vizitohen, normal në praninë e guidës, jo pa guida, sepse do dhe guidën e specializuar, po janë shpella mjaft të bukura. Dhe vetë kanjoni pasaj, që është rreth 3 km, është një
kanjoni i mrekullueshëm. Dhe siç thash, për pjesën e historisë, në fakt Gramsci ka një histori në vetë vendbanimet dhe ato që janë gjetur në zonën e Gramscit, datojnë që në 12 shekuj para Krishtit apo erëson, siç janë gjetur dhe tumat, apo janë dhe kështillat të cilat e vërtetojnë vazhdimsinë e jetës në këtë zonë, dhe është vazhdimësia dhe kulturës së Devollit, sepse lumi i Devollit në vetvete, apo siç njihet kultura e Devollit, është ajo me çfarë ka rënë në fakt kultura ilire, është arborore dhe shqiptare, është në vazhdimsi, dhe pastaj edhe kulturat e tjera, siç janë komune këto, po mos dalim nga ajo çfarë ne duam të tregojmë këtu. Gramsci ka shumë potencial për të treguar si për historinë, si trashëgimin, si për dhe kulinarinë apo gatimet, siç themi ne, po dhe mikpritjen, ka një mikpritje të veçantë. Sulova, Karina Sulovës është me emër në fakt në gjithë Shqipërinë për mikpritjen, po edhe për të pirë raki. Jemi në kulmin e verës, a përkon kjo periudhë dhe me periudhën më të frekuentuar, më të vizituar nga turistët, pikërisht këtu te kanjoni që ndodhemi? Në fakt do të them që kohët e fundit ka një prurje turistësh që përgjatë gjithë vitit. Normal që periudha më e bukur është pranvera, vera dhe vjeshta, përveç për kjo për dhe për arsye të kohës, sepse normal që gjatë dimrit janë shirat edhe korat e ftohta, por do ta themi që këtu tani ku jemi ne në kanjonin e Holtës është pothuajse vizitueshëm gjatë gjithë kohës vitit. Sapo ka kohë të mirë, nuk ka vizitorë në këtë zonë. Çfarë duhet të kenë parasysh vizitorët përpara se të vinë te kanjoni i Holtës? Po është e këshillueshme që kur hyhet në kanjon, së pari duhet të jenë të shoqëruar në një gujë vendase lokale, por edhe gujë kombëtare. Dhe pastaj duhet të hyjnë brenda, kur hyjnë në kanjon, duhen të kenë masa mbrojtëse, sidomos kaskën apo kokoren mbrojtëse, sepse vetë mënyra e thepisja e kanjonit të jep për rast aksidentes. Po sidomos këtu është kur është koha e vrendave apo me shira që mund të bien edhe kilometra larg, do paraqet rrezikshmëri kanjoni. Kështu që patjetër duhet me gujda, dhe gujda është i informuar vetë dhe di se si ti marr masat mbrojtëse dhe më përpara duke parë kohën qytetër, po edhe atë që thash për kasat mbrojtëse. Kështu që këshillojmë guidën. Çfarë ofrohet këtu për pushuesit? Çfarë aktivitetesh ofron kanjoni i Holtës për të gjithë vizitorët që duan të vinë dhe të kalojnë një ditë këtu? Për turistët e thjesht, për ata që nuk duan aventurën, po thjesht duan të kalojnë një ditë këtu, është thjesht vizita në kanjon. Pastaj për pjesën e atyre që kërkojnë aventurën është kanjoningu. Kanjoningu është sporti që zhvillohet në kanjone, ku shkojnë në pikën ku është pika fillestare, që është në fillim sa fillon kanjoni, dhe zbresin përgjatë gjithë kanjonit. Pastaj, siç thash, këtu ka vend për kacavarje, për ngjitie sportive, po ka edhe për të vizituar dhe shpellat, sepse edhe kalaja në vetvete janë shumë të bukura, janë pjesë e historisë, kuriozitetit për të parë ta për historinë tonë, po edhe shpellat që janë shumë të bukura. Janë të veçanta në fakt, do të thosha. Sa kohë ka, sa vite ka që shfrytëzohet si pikë turistike kanjoni i Holtës? Me thënë drejtën, për vizitorët e aventurës, për sportet e aventurës ka dekada që vinë dhe vizitojnë kanjonin e Holtës, por 10 vjeçarin e fundit ka dhe vizitorë të thjeshtë, të cilët nuk duan thjesht atë aventurën, por duan ta vizitojnë. Kështu që 10 vjeçari i fundit falë edhe në fakt 2 lokaleve që janë hapur së fundi, shumë të mira, dhe i ftoj domethënë çdo vizitor që vjen të t'i kthejë dhe t'i shoh këto bukuri, janë të thjeshta, por janë me traditë, janë me gatime tradite. Njëri biles ka ndërtuar dhe me ujëra termal në cilën ndodhen këtu, ka ndërtuar dhe një pishinë. Zona pra ka dhe burime termale. Po, kjo zonë ka burime termale, po duhet të themi që Gramsci në fakt ka dhe burim tjetër termal, është liçeni i Zi. Janë 2 liçene në fakt, janë shumë të bukur, që unë i ftoj kushdo që vjen Gramsci mos lër pa të vizituarsh, është liçeni i Dushkut apo liçeni i Zambakëve dhe liçeni i Zi, i cili është i famshëm për ujërat e tij termal. Dhe buz liçeni i Zi është maja e Valamarës, një mrekulli tjetër natyre, është një mal i lartë të fakt, por është mjaft i bukur me liçenet që ndodhen përqar këtij. Dhe njëkohësisht duhet të them që buz Gramsci është dhe mali Tomor. Është mali mitik, mali Tomor. Dhe buz mali Tomor në zonën e Gramscit, vetëm pak kilometra, 10 kilometra nga Gramsci, ndodhet një nga kalat rënohet në fakt e një kalaje shumë të mirë, është kalaja e Irmajt, shumë e bukur dhe pozante,
aty ku mendohet në fakt që ka qenë kalaja e Kodrionit, kalaja e lire e Kodrionit, apo më pas siç është edhe Kristodilioni. Përveç këtyre kanë disa kala, siç thash, por Shurvarja e Sotirës është një mrekulli tjetër natyre që kushdo që vjen mos ta lë pa vizituar, dhe mjaft bukuri të tjera në fakt që zona i ka. Male, lumenj, liqene. Që sigurisht poshtruesit mund të vinë disa ditëresht për të zbuluar të gjitha këto destinacione. Po, Gramshi i ka këto potenciale për të parë të gjitha në një ditë. Ja, mundësisht fundjava, po pse jo të rikthehen për të parë destinacionet e tjera fundjavën e mëpasme. Domethënë një fundjavë, aq sa mund shikojnë brenda një fundjave, po i duhet edhe një fundjavë tjetër patjetër për të parë këto mrekulli që ka Gramshi. Përveç bukurive natyrore dhe pjesës historike që të ofron Gramshi, është mjaft e pasur dhe me kulturë, me trashëgimi kulturore, po edhe me harmoni fetare, sepse duhet ta themi që në Gram, sidomos në zonën e Grabovës, ndodhen dy besimet, ajo pjesë muslimane e ritit Bektashi, po edhe ortodokse, të cilët në harmoni, sepse në fund fare janë e njëjtit trunk, njëjtës familje, dhe ashtu që kanë zakon shqiptarët janë në harmoni. Por i shtojnë vlerën Gramshit dhe gjithë Shqipërisë. Grabova është shumë e famshme, ka për shtëpitë e saj karakteristike shumë të bukura, por për vetë natyrën dhe për njerëz të mrekullueshëm që ka. Një tjetër destinacion turistik pranë Gramshit është edhe liçeni i Banjës, i cili siguron një pamje të mrekullueshme për të gjithë vizitorët, apo jo Turi? Po, në fakt ashtu siç e thatë, është një pamje mrekullueshme. Liçeni i Banjës është hyrja ose porta hyrëse në Gramsh, ku me bukurinë e vet në fakt tërheq çdo vizitor, të cilët këtu jo vetëm thjesht mund të shijojnë bukurinë që ka liçeni i Banjës, por mund të provojnë edhe pse jo sportet e aventurës për të lundruar me kajak dhe kanoe, sepse kjo ta mundson këtë gjë, dhe njëkohësisht bëjnë dhe shëtitje me barka, sepse pranë liçenit Banjës ndodhen edhe lokale të cilat të ofrojnë këtë lloj shërbimi. Dhe do ta themi që është dhe porta hyrëse edhe për kanionin e Holtës, aty ku ishim ne pak më parë. Po. Përveç kësaj, liçeni i Banjës është edhe një vend për të cilën ata që janë të apasionuar mbas peshkimit, sepse këtu liçeni i Banjës mund ta ofron këtë mundësi për të peshkuar. Është sport në vetvete në fakt peshkimi, pastaj është kënaqësi. Kështu që këtë gjë ne ftojmë kush janë të apasionuar mbas peshkimit, mbas sportit të peshkimit, të vinë dhe të pse jo ta provojnë në liçenin e Banjës. Kur u nisëm nga Tirana për këtë udhëtim, menduam se gjithçka do të gjenim do të ishte një vizitë njëditore. Por pas bisedës mjaft interesante me Arturin, mësuam se jo vetëm duhen disa ditë për të eksploruar të gjithë zonën, por madje është një ide fantastike për të kaluar një fundjavë të plot tek kanjoni Holtës. Kështu që me të gjithë informacionin që ju sollëm, me gjithë pamjet e bukura dhe turistët që janë dëshmi e gjallë e asaj që themi, ju sugjerojmë që ta vendosni këtë udhëtim në planet tuaja.